e tradhtoi tatuazhi arrestohet në Kolumbi, shqiptari më i kërkuar në Europë. Denis Clironomi, cilësuar si një nga personazhet më të kërkuar të botës së krimit në Europë, është arrestuar në Kolumbi. Shqiptari që njihej me Nofkën Gucci rezulton të jetë pjesë e grupit Los Pachenka, i cili merret me trafikun e drogës, emigrantëve dhe armëve. Gucci, me sinjal të kuq nga Interpoli, ishte një nga më të kërkuarit në Europë, ka thënë kolonelja Olga Salaz, drejtoreshe e policisë DIN. Që në fund të 2020-s, hetuesit e policisë morën informacione për Denis Clironomi, alias Gucci, një trafikant, famë keq droge në bregun verior të Kolumbisë, nga Republika e Kosovës. Ndjekja ndaj tij nisi për rreth 7 muaj, derisa arritën në një apartament në Barraquilla. Ai u identifikua nga tatuazhi që kishte në krahun e majt. Fotografia ju shkret kur doli në dritare. Koloneli Salaz shpjegoi se Gucci akuzohet se është partneri financiar i grupit kriminal Los Pachenka, i cili kryen krime në bregun verior të Kolumbisë. Por kur u kap, si pas hetuesi të din, a ju tha uniformave se diçka mund t'ju ndodhte personave që përdorën forcën për ta ekstraduar si kërcënim. Përveç kësaj, a i foli me njerëz në Rumani dhe Shqipri, të cilve ju tha të paguanin çfarë do lloj shumash që të mos ekstradojnë. Clironomi po mbahet në një burg të sigurisë lartë në Bogota, ndërkohë që kanë përfunduar procedurat për ekstradimin e tij.